Kanë dështuar sërish tentimet emisarit të BE-s Miroslav Lajçak për të arritur një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë për targat e automjeteve. Takimi 13 majt mes Lajçakut e krye negociatorve Besnik Bislimi dhe Petar Petković, as kësaj radhe nuk arriti të bashkoj qëndrimit të dyja palve për çështjen e nxitjeve në targa, të pagjeturit e as për energjinë në veri. Në një reagim të shkurt, Lajçak ka thënë të ketë pasur përparim në disa marrëveshje, përfshir edhe për energjinë, por pa dhënë më shumë detaje, derisa ka bërë të ditur se puna do të vazhdojë. E këto përpjekje të Bashkimit Evropian për të arritur përparim në dialog, nga njësit e marrëdhënieve ndërkombëtare po shihen të kota. Profesori i integrimeve evropiane Avdis Majlaj ka vlerësuar se takimet mes të dyja palve nuk po sjellin marrëveshje të qëndrueshme e as rezultate. Këto takime që po janë më shumë për çështje teknike, nështë janë më shumë për ta mbaj gjallë dialogun mes dy palve, me ndonje mundësish, ndonje marrëveshje teknike, si që është çështja targave, ose mirë, po me gjithat, Kosova do të di që do të shof më tutje se sa çështje teknike dhe do të shej mënyra se si të bëj një marrëveshje me mbështetjen e Shtetit Bashkuarat Amerikës. Pritshmëri minimale nga takimet Kosovë-Serbi ka dhe analisti politik Artan Muhaxhiri. Ai thotë se nuk ka entuziazëm nga përfaqësuesit kosovar dhe ata serb për të arritur një marrëveshje për shkak të qëndrimeve të ndryshme. Procesi i antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës do të jetë një indikator i cili do të ndikojë në dialog, sepse natyrisht tani Serbia do të mobilizohet. Mirë po, ky do të jetë edhe një leksion për Serbin që me dopsimin e Rusis do të dopsohet edhe pozicioni i Serbis. Pra nuk e ka më atë mbështetjen e madhe për krahin gjigande Serbia si që kishte kur Putini ishte para invazionit në Ukrainë. Pala kosovare dhe ajo serbe ishin takuar në Bruksel më datën 5 maj për të diskutuar lidhur me marrëveshjen e reciprocitetit në targa, por takimi u mbyll pa asnjë marrëveshje, duke bërë kështu që të vazhdojë marrëveshja paraprake muajit shtator me vendosje të nxitjeve në simbolet shtetërore.